Ndërkohë, kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, akademik Mehmet Kraja, foli për proceset e ndryshme politike në vend. Sa i përket dialogut me Serbinë, tha se po shoqërohet me mos transparencë, kurse për krimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, u shpreh se nuk duhet lejohet në asnjë mënyrë që të krijohet me kompetenca ekzekutive. Dialogu duhet ketë rëndësi për Kosovën, por jo të bëhet faktor dominues në politikën në vendit. Ky është konstatimi që jep kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Mehmet Kraja, sipas të cilit procesi i dialogut me Serbinë shoqërohet gjithashtu nga një mungesë transparence. Është një dokument, një përmbledhje dokument, është një përmbledhje marrëveshësh, të cilat po i lexojmë me kujdes, shohim se kemi qenë jo shumë serioz në këtë punë. Nuk merret vesh gjasë se kush i ka bërë kështu, nuk kuptohet gjasë se pse janë bërë në këtë formë, nuk kuptohet se kush me kënd dialogon dhe kush me kënd në shkru në marveshje, palet nuk janë zyrtare në asnjën e në anë. Krye Akademiku i Kosovës kërkon që bashkësisë ndërkombëtare duhet i bëhet e qartë që Kosova është palet dëmtuar nga lufta dhe asnjëherë të mos lejohet barazimi viktimës me agresorin. Sa i përket asociacionit, rikujton se duhet të bëhet vetëm si pas kushtetueses. As komuniteti sërb në Kosovë dhe as Serbia nuk janë të interesuara të bëjnë një asociacion pa kompetenca ekzekutive. Dhe në këtë pik, Kosova mund të dalë publikisht dhe të kërkoj që të bëhet asociacionit, por të bëhet si pas zgjedhjeve kushtetuese. Dhe kjo, këte edhe ka, në një mënyrë edhe ka kërkuar. Ka kërkuar edhe faktori politik Kosovë. Sa i përket gjykatës speciale, Kraja thot se ajo nuk është e drejt, por me që kuvendi i Kosovës është ai që e ka formuar, ai vendos nëse do ta zhbëj dhe kur do ta zhbëj atë. Mehmet Kraja është rizgjedhur kryetari Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës 90